Akuzoi djalin e deputetit për përdhunim, rikthehet Gjisela Maloku. Çfarë ka ndodhur këtë herë? Gjisela Maloku, që u përfol jo pak nga mediat për lidhjen e saj me djalin e deputetit Rahman Raja, Recep Rajën, është rikthyer sërish në vëmendjen mediatike. Në profilin e saj në Instagram, ajo i ka dedikuar një shprehje dikujt që mendohet se është ish i dashur i saj, të cilin me përkëdheli e thëriste gjeni. Ajo ka shkruar në foton selfie që ka postuar: "A të merr malli për mua?" Peripecit e lidhjes së tyre ngjallën interes të madh tek mediat roz dhe ato të aktualitetit, pasi si fillim ajo e kishte denoncuar për përdhunim dhe më pas i tërhoqi akuzat e saj duke deklaruar se e kishte bërë gjithçka nga xhelozia. Raja u arrestua në 30 shtator 2018 me akuzën e përndjekjes së ish të dashurës së tij, Gjisela Maloku, dhe u lirua përfundimisht më datë 20 dhjetor.